Unë jam Flamur Shala dhe sot flasim për çmimin natyral dhe çmimin e tregut. Çmimi natyral. Çka është çmimi natyral? Çmimi natyral është çmimi afatgjatë. Do të thotë ai çmim i cili mbulon të gjitha, e kemi pa në videon e kaluar, të gjitha komponentët e një çmimi. Do me thonë se shes një produkt për 10 euro, një pjesë shkon për rrogat, për pagat, një pjesë shkon për materialin, për naj cins, do me thonë, naj çmim nëse kom marrë kapital HOA, po edhe një pjesë shkon në fitim. Pse? Se, do me thonë, fitimi është rroga e biznesmenit. Pse? Sepse ajo hin në një riziko dhe ndoshta ndonjë vit nuk ka fitim, e të një duhet me mbulu në vitin e arshëm atë humbje. Ajo është rroga, do me thonë, rroga e biznesmenit është nëse punon mirë në plus, nëse punon keq në minus. Ai gjithmonë e ka, do të thotë, fitimin si pasqyrë të punës tij. Çmimi i tregut. Tash ky çmimi i tregut ky orientohet sipas çmimit natyral. Çmimi i tregut gjithmonë tendon apo gjithmonë shkon në drejtimin e çmimit natyral. Sepse ekzistojnë mekanizma të cilat, do të thotë, e afrojnë çmimin e tregut gjithmonë te atëfar çmimin natyral i cili mbulon tana shpenzimet. Nuk mundesh me kërku për shembull një kompjuter për 10 euro me ble. Pse? Se me 10 euro s'mundet asnjë biznesmen me mbulu shpenzimet e veta. Do të thotë ekziston një çmim natyral dhe çmimi i tregut orientohet sipas atij çmimi natyral. Pra, si funksionon kjo mekanizëm? Këto e këshyrim edhe në mënyrë më teknike në video, të cilat do të thotë ja vizatoj aty mekanizmat, po nëse nuk don mi hi tepër në mënyrë teknike, po përvoj me shpjegu sa ma thjesht. Pra, nëse furnizimi, oferta është më e madhe se sa kërkesa, ndërmarrësit nuk mundën me shit të gjitha produktet në treg. Për atë arsye, ata shtyhen për çmime për me largu, do me thonë, mallin të cilën e kanë prodhu me tepëricë. Në këtë rast, ata biznesmenat të cilën nuk kanë punuar aq mirë në vitet e kaluara, për shembull, nuk kanë qenë eficient sa duhet, ata kanë me pas, aty nuk ka me ra fitimi pak, Do me thonë, e marrin në një mënyrë dënimin sepse kanë prodhu tepër. Konsumatori përkundrazi ai profiton. Pse? Sepse po bin çmimet në nivel më të ulët. Do me thonë, po i mesin konsumatorit apo klientit më shumë parë në xhep. Konsumenti fiton sepse po zbritin çmimet. Në tjetër në rast ku furnizimi është nër kërkesë, do thotë në këtë rast biznesmenat e shohin se po ka më shumë kërkesë se sa mallin që e kanë, për shembull, në disponim. Çka ndodh, biznesmenat thonë, të rritë çmimin, të shes më shtrejt, se po kërkohet malli. Tash për punë se po rriten çmimet, futën dhe tjerë biznesmena në treg, thonë, aty pas ka fitim, tash është shanca, hajt i dhonën ta. Për punë se shtohen, do me thonë, biznesmenat, shtohet konkurenca, për punë se shtohet konkurenca, këta dikur ka dale apet, binë që ato çmimet të cilat i ngritën në fat shkurt. Edhe në këtë rast, po fiton konsumenti. Pse? Sepse në fillim nuk është furnizu me mall sa duhet, e tash po furnizohet me mall sa duhet. Përmbledhje. Nëse furnizimi është mbi kërkesë, fitimet bijnë, konkurenca do të thotë, e zvoglon produksionin, që i bjena, ndoshta naj biznesmen duhet më largu prej tregut, se nuk është kë sport jam, ndodhë kjo, mundet edhe biznesmenit mirë me ndodhë kjo.
thjesht nëse ka bu në i gabim për shembull të madh, e merr dënimin, goxha shpejt, po konsumatori fiton. Pse? Sepse, do më thonë, çmimet po ulen. Në tjetrën anë, e mësum, nëse furnizimi është ner kërkesë, fitimet rriten, për punë se rriten fitimet, shtohen biznesmenat në treg, prodhohet më shumë dhe konsumatori fiton sepse po furnizohet kërkesa e tij me atë sa po i duhet. Sot i mësum 2 leksione. Leksioni numër 1, klienti apo konsumatori është mret. Nuk po flas për ato se vjen për shembull aty me porosit ushqim dhe sillet pa lidhje, uc 2-3 herë jo më ndru, jo mos më ndru ushqimin. Po flas për ato se me të vërtetë, ka arsye për shembull me bleni produkt, mos me bleni produkt. Ai konsumator, ai është mret, sepse ai vendos cilën produkt po du me ble, cilën produkt s'po du me ble. Sa jam gati me pagu, sa jam gati mos me pagu. Me çdo vendim se merr konsumatori, ai në një mënyrë dikon po e shpërblen, tjetrën po e dënon. Për ata thuhet konsumatori është mbret, e pam konsumatori edhe e rrit furnizimin, po edhe i ul çmimet. Do të thonë ai është iniciatori. Dhe e dyta, kjo çmimi natyral është çmimi më i volitshëm, do të thonë çmimi më i ult se mundet me u arrit. Nera çmim kërkush nuk është gati më me prodhu, në fat gjatë. Për ata, tregu i lirë apo konkurenca, do të thonë ushtyme njëri tjetrin, në mënyrë ashtu si duhet ushty, ja siguron konsumatorit çmimin më të ult. Unë jam Flamur Shala, me abonon në Fokus Strategie, apo Fokus Strategie, dhe kaq, me të mira.